Ditën e sotme, Kryetarja në detyrë e Bashkisë Durrës, Emiriane Sako, është thirrur të dëshmojë nga Komisioni Hetimor për impiantet e trajtimit të mbetjeve urbane. Kujtojmë se pas mbylljes së Porto Romanos, Durrësi u përfshi në një emergjencë mjedisore. Në prill të 2021-shit, Këshilli Bashkiak sugjeroi krijimin e tre landfilleve rajonale në territorin e Durrësit dhe për realizimin e projektit kërkoi ndihmën qeveritare. Por u refuzua nga Agjencia Kombëtare e Menaxhimit të Mbetjeve. Qeveria diktoi një zgjidhje tjetër. Bashkia e Durrësit nënshkroi një kontratë, si derivati së cilës do të subvencionohej për disa vite për shpenzimet për pagesat kundrejt landfillit. Propozimi i qeverisë u pranua nga kryetaria e bashkisë në detyrë, Emiriane Sako. Ndërkaq, në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak në dhjetor të vitit që lan pas, u rrit taksa e pastrimit.